Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O Zoti im, unë të lutem ty me emrin tënd, o Allah, o i madhëruar, o i bukur, o mbikëqyrës, o përkujdesës, o udhërrëfyes, o drejtues, o pranues, O ndriçues, o arritës, o shikues në thellësi, o dhënës i fuqisë e i mundësisë, ty nuk të mungon asgjë e nuk ke nevojë për asgjë, o ti që nuk ka zot tjetër përveç teje, ndihmë, ndihmë, ndihmë! Na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna.